do të përshëndetemi me një libër në dorë. 23 prilli shënon ditën ndërkombëtare të librit, një fest simbol e cila thekson rëndësinë e librit, i cili në vetvete është një dritare dhe më shumë se kur ne kemi nevojë për ajër. Në fakt, jemi kurioztar të dimë se çfarë ka ndodhur me numrin e lexuesve gjatë kohës së pandemisë. Dhe për këtë ne do të marrim opinionin e disa prej botuesve nga Shqipëria dhe Kosova. Më ndiqni. Dita e librit është një datë me kuptim simbolik për letërsinë botërore. Me këtë datë të vitit 1616, lidhet vdekja e dy kolosëve të letërsisë botërore, Shakespeare-it në Angli dhe Cervantes në Spanjë. 23 prilli shënohet në botë që nga viti 2003, me qëllim që të kontribuohet në mbar vendet për të drejtat e autorit, duke inkurajuar të gjithë, e në veçanti të rinjt për të zbuluar kënaqësinë e leximit. Por, si na ka gjetur këtë vit kjo ditë feste botërore për librin? Edhe këtë vit, në ditën ndërkombëtare të librit, gjendemi në një situatë të pazakontë. Ju si botues, çfarë mund të na thoni për numrin e lexuesve gjatë kohës së pandemisë? A ka pësuar ai një rritje apo një rënje? Viti 2020 ka qenë një vit shumë i vështirë, ashtu sigurisht se në të gjitha fushat e jetës, të përmbajtjeve ekonomike, sociale e kështu me radhë. Po të hedhim një shikim në pranverën e vitit kaluar, kur u bë mbyllje e parë, pati një vërshim të lezuzve dhe të librarive me porosit online, me kërkesa, me një tjetë, dhe pati një situatë që gati-gati ishte të 70% e kërkesa normale. Pasaj dhe duke rënë, vera, me gjërat e veta, pasaj panir i librit që që thash, i dha një 23, pasaj dimri ka qenë gogja i dobet, për atë në flasë për shqitjet. Për fatë kej që mbështetja e shtetit për sektorin në liborë ka qenë pothuajse inekzistente. Ka pasur një ndryshim drastik të numrit të lexuesve në kohën e karantinimit në fillim të vitit të kaluar. Më thonë diku nga fillimi marsit e në vazhdim dheri në maj, ndërkohë që në për rjetës sociale bëhe një pun e jashtë zakonshme për të siel në fokus librin, vlerat e ti, edhe për në pikpamjen e mbajtjes një gjëndje e shëndetësore të mirë të mëndjes, të gjithse cilin nga ne, të gjëndjes psikologjike të tyre. Dhe libri u bëhe epicëndra e bisedave tona dhe jo vetëm e jona që ishim e kishim objekt të punës tonë, po dhe e shumë ndjekësve tanë në faqet tona sociale. Viti pandemisë ka qenë një vit i vështirë për të gjithë, me siguri, mbi të gjitha për qytetarët, për lexuesit, kështu që edhe ne si botuese kemi ndjekur, sidomos ato muajt e parë kur librarit u mbyllën, por tani duhet të them që jemi kthyer një normaliteti, gjë që më gëzon dhe shpresoj që një pjesë e lexuesve të kenë zbuluar më shumë kënaqësinë e leximit, kënaqësinë të qenit vetëm me një libër strukur diku në një divan. Me siguri nëpër botë kjo gjë ka ndodhur dhe mendoj që edhe në Shqipëri pak nga pak njerëzit po i rikthehen leximit dhe po kthehemi të paktën në të njëjtat nivele pre pandemie. Në fillimin e pandemisë, kur asnjëri nga ne nuk dinte asgjë se çfarë do të ndodhte, unë ndjej një dëshirë e madhe për librin. Në atë kohë nuk mund të themi se kishte shitje të ndaja, po ju drejtuan librit, unë mendoj ju drejtuan bibliotekave të veta, ndërsa sot jemi në një situatë komplet tjetër, sepse izolimi nuk është total, por ka një gjë, rënja e madhe ekonomike, rënja që u shëndjer në të gjitha bizneset, në fund fundit biznesi i librit e ka ndjer mendoj akoma më shumë sepse quhet luks blerja e një libri dhe unë besoj që njerëzit blejnë vetëm ato gjëra të cilat i kanë të domosdoshme dhe unë mendoj që ka një rënje me të vërtet
të madhe të shitjes së librit. Ka një rritje të numrit të lexuesve dhe edhe të interesit për lexim, edhe për shkak se kemi pasur më shumë kohë në dispozicion, por jo në nivelet e kënaqshme që do të dëshiroja ose le të themi që do doja të ishin, duke pasur parasysh atë çfarë ka ndodhur në Evropë dhe edhe në gjithë botën. Më pëlqen shumë që edhe brezi i ri është afruar me leximin, paksa më shumë se sa përpara, dhe kjo është një lajm i mirë. Pandemia ka ndikuar në shumë aspekte. Një prej tyre është edhe që e ka ndryshuar shprehin e blerjes, duke bërë që të ngritet më shumë blerja online. Mirë po, tani që nuk jemi në karantinë, shumë persona prapse prap preferojnë që të vinë të vizitojnë librarinë, të eksplorojnë dhe të gjejnë librin që po e dëshirojnë. Shumë persona, sidomos gjatë karantinës, e kanë pasur një mundësi shumë të mirë që të eksplorojnë shumë gjëra e sidomos të lexojnë. Dhe kjo është një aspekt pozitiv në këtë situatë jo të mirë. Pazakonshmëria pandemisë si prej këtë gjithë, pra botuesit përmes librarive online dhe me anë të ofertave të shumta arritën që lexuesin të mbajnë sa më afër librit në kohën izolimit total. Organizimi i shigjes online përmes marketingut në rrjetet sociale e prodhoi efektin e vet, sepse në muajt e parë të pandemisë kërkesa për blerjen e librave u rrit. Por meqense askush nuk e dinte sa do të zgjasin një gjë e tillë, fillimet e muajit të pandemisë ishin ndryshe. Me kalimin e kohës kjo gjë ndryshoi. Zgjatja pandemisë me masa të shumta e të ndryshme e surinë e shigjes së librit e zvogloi. Cilët kanë qenë librat apo romanet më të preferuar gjatë kohës së pandemisë nga lexuesit? Po përmend disa autorë si Umberto Eco, si Remarku, si Zafoni, si Agatha Christie. Librat e tyre kanë qenë më interesantë. Lucinda Riley, Mesirin e Shtatë Notrave, në librat për fëmijë pa dyshim që Harry Potter i ka qenë shumë i kërkuar nga fëmijët, po edhe shumë librat të rinë, do të thënë që kanë qenë, janë të rrequr shumë nga lexuesit. Mendoj që për një kategori të mirë njerëzish, ata të cilët nuk janë lexues të rregull, domethënë që ushtuan në listën e lexuesve gjatë kohës së karantinimit, ishin lexues të mirë dikur, ju rikthyen leximit të librave që kishin në bibliotekat e tyre dhe kërkonin të lexonin klasikët përsëri, të gjithë lexuesit e tjerë, ata që janë vërtet konsumator të librit që ne nxjerrim, sidomos letërsisë bashkohore, këtë periudhë karantinimi patën një lëvizje më të madhe. Më pas pati një rënje drastike. Për sa i përket titujve më të lexuar, më të pëlqyer kanë qenë disa nga titujt e mi të preferuar, Jeta e gënjeshtrit e të rriturve Elena Ferrantes me përkthim të Akin Doksanit, që ishte edhe një nga botimet tona kryesore për panajirën e vitit kaluar. Romani George Orwell, romani i tij më i njohur 1984, me përkthim të Sokol Chungës, si dhe një nga librat e zemrës time, Unë e di pse këndon zoku në kafasi, Maya Angelus, me përkthim të Parit të Feriçit. Lexuesit u drejtuan sidomos Robin Sharmës, që ne kemi një autor i cili shkruan këtë lloj libra me temën e të përditshmes, po kështu një nga librat që është kërkuar gjithmonë është Rruga në cilën rrah shkohet e Scott Peckut, një nga novelistët që fitoi vitin e kaluar, që ishte Olga Tokarczuk, me Shtërgjet, ndërkaq edhe autorët shqiptar jo se nuk lexohen si për shembull Gazmet Kaplani, Mimoza Ahmeti, autorët e rinj që ne kemi botuar, po unë do të thoja që librat me poezi për fatin ton që shkruajnë poezi më pak, por që në fund fundit poezia ka një boom sepse e lexohet në mediat sociale. Pjesa më e madhe e librave që janë tërhequr gjatë këtyre kohëve dhe që duket që janë lexuar, se nuk është e thënë me dojmë ose të janë shitur, janë romanet, librat e Isabela Lendes, libri Të bëhesh Michelle Obama, libra frymëzues të vetë ndihmues, libra për fëmijë kanë qenë nga zhanret më të shitura, madje shpesh njerëzit janë kujtuar edhe për libra të cilat kanë që botuar më përpara dhe që janë rikthyer, si për shembull klasikët. Është Dashuria në kohrat e kolerës, Saga napolitane nga Elena Ferrante, Prilli i thyer nga i madhi Katare, Udha për të fare,
e shumë e shumë libra të tjerë që ndoshta nuk kam mundësi tani të përmend sepse lista është e pa fund. Romanet, librat psikologjik e kulturologjik ishin më të mëdha. Librat për fëmijë patën një kërkesë të madhe nga prindrit, nga se që mbytyen në shtëpi i krijoi aty me mundësi që të merreshin më shumë me fëmijë dhe të bënin aktivitete më shumë. Libër klasik apo e-book? Si pas jush, cila është arthme e formës të lexuarit? Libri për letre nuk do të humba as kur tërheqen e ti, magjin e ti, forcen e ti, por, nga në tjetër, jam i bindur që çdo formë që të qonë tek libri, tek leximi, është e mirë pritur. Pra edhe audiobooku, edhe e-booku, edhe forma e tjera, të cilat nuk e konkurojnë vërtet librin klasik, si që qëtët ju, por le të bashkëtojnë të gjitha bashkë, lexuesi të zgjidhë formën e tij më të preferuar. Një libër shumë i mirë shitet po aq për lexues që preferojnë të lexojnë në tabletat e tyre apo në mjetet e tjera që përdorin për të lexuar, po aq shitet edhe libri fizik. Në Shqipëri, për momentin, jemi te libri fizik. Tendenca në të ardhmen, besoj që do tjetë ajo botërore. Pra edhe këtu, pak nga pak të rinjë, do fillojnë të lexojnë edhe elektronikisht, edhe librin fizik. Unë mendoj që në Shqipëri ndoshta është ende goxha herët për të folur për një mod e-booku, me siguri në përbot lexohet goxha në format elektronik, por edhe në përbot ajo rritja shumë me fuqishme e këtij lloj formati ka ndaluar, kështu që ka shumë për të thënë pro dhe kundër. Prandaj mendoj që rëndësia ka që njerëzit lexojnë, nuk ka shumë rëndësi se në ç formë u vjen libri, ja, në formë elektronike apo në formë fizike të shtypur. Me thënë të drejtën, unë mendoj që koha ecën para. Teknologjia na lehtëson shumë punë. Dhe po shikosh edhe kur udhton ose kur jemi jashtë shtetit, sidomos shikon që tani ka libra, por vore që në dorë kanë ato tabletën për të lexuar libra. Dhe në fund fundit ai nuk ka nevojë të marrë 5-6 ose udhtimet me avion, nuk ka nevojë të marrë një tras me libra me vete. Pra, teknologjia gjithmonë na e lehtëson. Libri klasik nuk e ka humbur vlerën e tij. Po në të gjithë botën libri klasik, libri fizik vazhdon që të jetë më i shituri dhe më i preferuari. Sidomos edhe për mua personalisht është një ndjesi komplet ndryshe që ta kem librin në dorë, por edhe dëshiroj që të jetë pjesë e koleksionit të bibliotekës sime. Si librin digital, si librin klasik i shoh si komplementar mes vete. Të dyat i kam përparësi të veta, vazhdimisht prej rrethonave. Cili është mesazhi juaj sa i takon librit në këtë ditë feste? Duajeni librin, mos u largoni kurrë nga libri, lexoni sa më shumë. Flisni me shokët dhe shoqjet tuaja për librin. Pa librin ne jemi më pak qytetar. Çdo autor që merr lapsin të shkruaj, sjell në librin e vet një eksperiencë ndryshe nga ne, nga një kontinent tjetër, nga një vend tjetër, nga një jetë tjetër. Pse jo të jetojmë jetët e të gjithëve? Rëndësi ka që njerëzit lexojnë. Lexoni sa më shumë, sepse do të bëheni njerëz më të mirë, do të jeni më të vyer për tjetrin, do të gjeni edhe lumturinë tek e fundit nëpërmjet leximit. Me një libër nuk je kurr vetëm. Libri çdo herë do të jetë një ndër nevojat më të rëndësishme të njerëzve. Librin digital e shoh si një mundësi shtesë që na ofron te leximi, kurse librin klasik dhe ndjesinë që na jep e shoh si diçka të pazëvendësueshme dhe të patejkalueshme. Kultura merret nga libri, kultura e thellë, kultura na rënjoset nëpërmjet librit. Duke lexuar libra ne zhvillojmë imagjinatën, duke lexuar libra ne bëhemi njerëz më të mirë, e shohim botën në mënyrën më të bukur, estetike të mundshme. Fuqia e të lexuarit duhet vjel e tëra. Ja vlen të strehohesh në lexim për të gjetur në të një burim ëndrash, diturie dhe reflektimi. Ndoshta tani nuk kemi mundësi të ikim larg, por fal librave mund të udhëtojmë kudo që dëshirojmë.